Më diq, moj Sara, më diq. Mirë që është fanatik i sëmur, po edhe më griu nga lekët, moj. Nuk ka ndërmon të punoj. Moj, jam habitur dhe unë. Kjo vla jotë shumë ka ndryshuar, moj. Po s'ka ndryshuar, moj, kështu ka lindur. Nise, më su mërzit se me punën që i kam gjetur në televizion ka për të ndryshuar, mbaje më. Uroj. Hej, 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 eja këtu, sa herë të kam thënë të dalësh nga shtëpia, sa herë të kam thënë që kam lajme shumë të mira. Hajde pra urgjent të kafja se të kam një super surpriz. Po. Hami, që tha? Zore se erdha, tha. Shqyqyr. Ua, mera, ua. Ui. Qa pati? Ui. Shtu e ka kur shqikon meshkuj. Qa meshku shtë thua, moj? Kuj për meshku? Nuk kam që me vete, kontroloni! Policia, duar të atë, alo, alo! Na më rëzëm! Dale, dale, dhe ku që... Motra, motra, më mbaj se rash! Më mbaj se rash, pra ti e ajo, moj! Pra kush jam? Ti e ajo! A pra kush? E moj, ti e ajo! A pra? E moj, mirë tu, që se di ku shje, po asti nuk e di se ku shje! Qeco, më qeco! Qeco! Pra më trego, ku shje, dhe? Unë jam unë, Sara, jam Berisha. Sara Berisha? Po. Ajo është vërtet, moj? Po, ajo është o ignorant për bolë, se në natur prove. Pa, pizko, mjerë më këtë të pizko. Ua, ajo që nga vërtet, ore. Po, pëse s'më the që ishe me Sarën, moj, të qarën të pakër me një AMG, me një BMW. Qa bënë shu, moj, qa bënë shu. Po, qa AMG, o kromash, ti dhe këpucë t'i ketë dajos. E, moj, mira, avasti, po, kjo. Edhe ti mojë sa dorë të forë që paske, do e marrë është burin plak, se kështu tonë plak, atë është dorë me një. Na, more, qaj thua, more, se e ka burin ajo, e ka alamet të ri dhe fare plak. Ashtu, po më tregon ti mua, vash me avashti, sa lek kam lënë unë për këtë dhe për burin e kësaj me mesaje, vetëm portofoli jote ti, qa ka equr? Të thash, po mirë me që na paske supportuar, me që na paske votuar ka shumë, unë të kam qëtur pun. Qa the mu qa the? Po ku e gjete këtë që the, aman? Po mirë që e gjete. Mirë që e gjete, po, mua më gjete, moj. Po pse? Po mirë që më e gjete, po qa e gjete të më gjesh, moj, ha? Po pse, more, pse e bën këshu, ka shregjike mua bejten. Unë të kam gjetur pun, alamet pune. A njerë? E të kam gjetur pun në televizion. A, shupo, po unë jam star, ola. Kam lindur për të punë. Star, more, star jetë keshen motra, vetëm hiqu motrës ti. Mirë, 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 me, qa pune do bënë, Dani? Ha? Të punë është në televizion, pra. Po qa pune do bënë për shumë latja unë televizion? Po, të kosherja. Më ke gjetur pun, do me thënë ti do eqesh besin, edhe do më merë një mua në vëndë besit një yrë të rënë nga qeli. Shiko, më vjen kesh të të gënjë, nuk ka të bëj me besin, është një pozicion tjetër. Do më bëni regjizor, ore, ua, si të vjen fati. E, po erdi më në fund dita ime, të vishem edhe una me kostum, me syzet e mija, tak, syze që i përshtaten më së miri formatit tim dhe janë syze jo shumë të lira, për e të vërtetës, jo, janë... Janë fantastike, po, e do vjun, tak, tak, tak... Jo, mo, jo, të regjizori thua, jo, mo, të regjizori thua... Po, qa, po, do bëjun? Ne, të koshera, na duhet një djallë që sjell kafet, blen cigare, të gjyrat e vogla... Qa theti, po, qa theti... E, po, ku ka shanse e vlonjati t'ju blen cigare të tjerve, mo, ju në di që vdes. Edhe atë punë nuk e bëjt, dhe shikoj, jam shumë i shgënjur me ty, e? Po, mirë, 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 ose puno, ose për të dekur ke, se unë lek nuk të japë ma, më revesh, nuk i japë më lek. Qa thua më? Nuk, jo, nuk të japë më lek. Shumë mirë, e? Qa thua më? Edhe, do të nëzjerë nga shpia të flosh atje për shturës. O, seriosisht e ke di më? Po, seriosisht e kam. O, Sara, shikoj, hani, do më gjesh një punë si DJ të pak të në thua ati PM-i, se unë jam shumë i priru për DJ, moj. Më falë për ignorancën ti me ndoshta të pa vënd në këtë moment, por qarë është mikro ashtu? As këtë nuk e kupton? Mikrofonist është a i që të vë mikrofonin, regulon mikrofonat! Po si bëhet kjo, moj? Për shembl kësho, të pjesë të kumbra... Lakë e tutje, i ka ndepo! I ka ndepo, unë të kam si motrën ti, moj, ku i pëjt do të topu me ty, rria dhe qatë do të doga. Po s'ka as gjë mërë shumë normal, është i madhë fare. Jo, nuk është i madhë, është budala. O Sara, shiko, e di qatë do bëjmë ne? Edhe ti largo pak të lutem, largo se po flas me menagjere në ti me personale këtu. I ka ndi, menagjere, qiko tani, e di qa do bëjmë ne? Do t'i bësh intrigën ati i Daxi ti, të eqe atëj të ndajt me PM-in, do vete unë ati e i cpien të dhe Daxo. Qa ka në shumë se unë ata mu jam i papar fare, o për zotin, o? Po e vërtet, po nuk kanë vënd. Po si s'ka mbu, bëjderman, mos i do më ndjeri jash, kjo aman, o? E, të betojmë shumë, të betojmë që do t'a them emrin ashtu si që ke, nuk do t'a angatrojmë kur emrin. Po ti ime, si që kam, a thua, ma? Jo, më ju t'a them Sara, ty. Po Sara e kam. Po ti e ke, Sara?
Na more, show! Ua, ishi papar, moj! Po jo mi sështi papar, është budala! Po moj Sara, ha? Po moj, du i thuash ati burit tënë, tani të më regulloj në gjapë, jo? Qetëso njerë, nuk e kam burë, kam të dashur. Qatheti, moj, qatheti. Moj Alba. Sa herë të kam thënë mos dalësh nga shtëpia? Sa herë të kam thënë mos luash me nervat e mia, motër? Po çpate, more... Ej. O, çpate! Nuk dua të shikoj më me këtë, nisu urgjent e shpit, thash, urgjent. O, bipolar, çake? Lëre ari unë polar ti, po me këtë nuk dua të shikoj më, thash se... Ajo ka të dashur, moj! Po shumë mirë, more, që ka të dashur! Shumë! Hami e shikon! Moj Alba, qeco, do vish me mua të shkëm të takojmë pijemen? Çake? Do, vihun direkt, jo, nuk vihun, jo, shiko! Mua du më prezentosh vetëm po e pate burë për seriosisht, po këshu të dashur lartë e posh nuk ka shance, la! Ec, more, edhe, o! Hajde, hajde! Burë nuk e kam, po e kam të dashur për seriosisht, hajde tani ikem. Qa, mire, ikem, ikem, it's PM to the ducks, o! Ec, more, i shkreti ti, ec! Sa e të kam tonë mos dalësh nga shtëpia? Publicitet!